Njëjtën ku qysh është në familje, sepse e përmende që është marrë në moshën 4 vjeçare, me ty nështa e ka pas lidhën e parë, po me tjertë, po i shumë disa prej fotografive të cilat jenë edhe në ekran, me disa fëmi të cilat po, janë shumë dashur. Po, që kështë me denisen me një pintim, këto është në fillim kërë e kom pas marrë, edhe me nere bëm fluffy kështu, kjo është Vanessa, Venise, dhe minër është dashuru me ta. Dhe këto, se çuditërisht ka pasprua ideali, tha që është shumë i dashur, tha s'kemi besu, tha që është ka që dashur. Unë me skepticizëm e ku marë se të njoft hasket që i bërtasin shumë e ullërisin, po jo, kam dohtë komplet e kondërta. A i kam edhe mbesa tjera që vine, Luna, Eriona dhe Erza, kur të vine ato, kjo i pret të dera dhe me to të anditën Lunë. Kështë që është shumë, shumë i dashur. Nuk është ajo që... Po, edhe musafir, kur të vine ju gjutë, mon, i mirë pret, se një nërën e re, e ka që e fëmiju njëftu, mi aftë regu venin, po shqiptartë, me atë traditën e vjetër, ku ku pëtut, na, qëp, qëp, qëp. A përten, janë thjeshtë, janë stigmatizumë pas një arsye. Jashtë s'ka, unë jam kam qenë botën jashtë me gjithë mund të dalë në për, po s'ke pati kërkush që ja ban asë qëpas. Ne e sa tja dhe s'ka që janë të rrugës realisht se s'shekur, po shumë, janë shumë dashën. Haske është the best.